Asim vetëm për këtë çështje, kështu që vëmendje, po e nisim me këtë. Në fakt, Ola, kjo ishte një ngjarje më të rënda që ndodhi në maj të vitit kaluar, për faktin se ndodhi jo vetëm kohën që sa u liruan paksa masat kufizuese të vendosura nga qeveria për shkak të pandemisë COVID-19, por edhe për faktin se nga mënyra se si autorët e dyshuar vepruan ishte një ngjarje që fliste për një nivel të strukturuar të grupeve kriminale, që do thotë që nga mënyra se si ajo ishte kryer, pra vendi që ishte zgjedhur, armët që u përdorën, pra Kalashnikov, armë të rënda, gjithashtu autorët e dyshuar të ngjarjes sikur se rezultojnë nga pamjet filmike mbanin të veshur jelek me mbishkrimin policia të tjerë me radhë. Ishte një ngjarje në fakt që ndërhoqi vëmendjen e opinionit publik, por sigurisht angazhoi në mënyrë të organizuar të gjithë forcat e policisë. Duhet theksuar që në fakt në këtë ngjarje autorët tashmë janë të zbardhur dhe dosja është dërguar për gjykim në gjykatën e Kurbinit. Ato janë 4 të dyshuar. I dyshuari kryesor është Eduard Lamaj ose Leandro Simon, sepse ka dhe një emër tjetër, një personazh i cili rezulton i përfshirë në disa vepra kriminale, ai rezulton të jetë ekzekutori dhe kjo për faktin sepse ai mbeti i plagosur në ngjarje dhe nga krahasimi i kampionit të ADN-s që u përftua nga gjaku i gjetur dhe profili ADN-s që u gjetë në vend ngjarje, përkoi edhe për profilin ADN-s që u mor personit të dyshuar, ndërkohë që 3 personat e tjerë, miqtë të tij dhe gjithashtu persona me rekorde kriminale, Claudio Përkola, Ortion Vlashi dhe Ilir Gjepa, janë personat cila si pas prokurorisë kanë patur rolin e ndimësit. Me gjitha të gjithë në bashkëpunim kanë kryerën e vepës penale të vrasjes në rrethana tjera cilësuese, kryerë në bashkëpunim dhe armbajtje pa leje. Është një ndër ato ngjarje që tërhoqi vëmendjen edhe për profilin e personave që mbetën të vrarë. Duhet kemi parasysh që aty humbi jetën nga plumbat e armëve Bujar Lika, një personi shumë përfolur në botën e krimit, i akuzuar dhe i dyshuar më parë për vrasje, edhe pse kishte arritur t'ia hidhte në fakt drejtësisë, dhe gjithashtu ishte edhe biznesmeni Paulin Gjergji Marka, një biznesmen me një profil shumë të rëndësishëm. Duhet kemi parasysh që në momentin që ndodhi ngjarja, djemt e Paulin Gjergjit, pra të viktimës, u mbajtën peng jashtë hotelit A&A, me qëllim që autorët të kryenin veprën penale. Madje atyre thuhet në dosje ju ushtyer dhe telefoni me qëllim që autorët të kishin mundësinë të largoheshin dhe të mos njoftohej policia për të humbur gjumë. Duhet kemi parasysh që sikurse thash, policia ishte angazhuar në këtë ngjarje dhe rrugës zbuloi edhe detaje tjera, të cilat për shembull Eduard Lama, i cili akuzohet si ekzekutor, rezultonte gjithashtu si garant një sasie prej 180 kg kokainë që u kap në portin e Pireu diku në vitin 2019. Bëhet fjalë për një sasi shumë të madhe dhe mendohet që kjo ngjarje mund të ketë ardhur si pasojë konflikte në fushën e drogës. Megjithatë, prokuroria nuk ka arritur të ketë një motiv të qartë dhe ky është problemi determinant, sepse nëse do të shkohet tek prishja e pazareve të drogës, atëherë mund të kemi edhe persona të tjerë në rolin e organizatorit apo të shtytësit për këtë vepër penale, që do thotë kjo dosje është e hetuar sa i përket autorësisë së veprës penale, por nuk është hetuar qartësisht dhe nuk është e plotë sa i përket motivit të kësaj ngjarje, sepse sikurse e thash, duhet kemi parasysh që gjitha palët kanë background theksuar kriminal dhe kanë ngarkesa të tjera penale në raport me ato çfarë shton deri më tani. Po, gjatë raportimit tuaj ju thatë se ka patur një tentativë për pajtim mes familjeve, pra mes familjeve të viktimave edhe autorëve. Ka ndodhur, ka patur ndonjë tentativë vërtet për të patur një pajtim apo këto dy familje janë gjatë gjithë kohës prej vitesh ndoshta në luftë me njëri tjetrin. Prandaj ndodhin dhe këto ngjarje. Sinqerisht them faleminderit për këtë pyetje sepse është gjëja më interesante dhe duhet evidentuar në dosje. Dhe pse e them këtë gjë? Çfarë ndodh në momentin kur nuk funksionojnë institucione dhe nuk kanë parasysh këtu vetëm policinë e shtetit, por edhe prokurorinë dhe gjykatën, atëherë ndodh që palët në konflikt me njëra tjetrën të zgjidhin konfliktet përmes armës ose duke u tentuar përmes dokeve apo zakoneve dhe kanunit duke i zgjidhur përmes tyre. Ajo çfarë rezulton në dosjen hetimore është një dëshmim mjaft interesante dhe deri diku e dhimbshme për kohën që jetojmë e babait të viktimës Bujar Lika. Shefqet Lika ju tha prokurorëve në kryet herës se në momentet e para kur djali i tij u vra dhe ai po organizonte ceremoninë mortore, nuk pati asnjë sinjal apo dyshim se kush mund të ishin personat që e kishin ekzekutuar atë apo biznesmenin tjetër Paulin Gjergji Marku. Nga ana tjetër ai thekson në ngjarje se në momentin kur mediat nxorën emrin e Eduard Lamajt si autorin kryesor të kësaj ngjarje,
ndodhi që në shtëpinë e tij mbërritën disa persona të cilët në emër të Simon Lamajt, pra babait të Eduardit, i quan fjalat i dhe informuan sipas kanunit që nuk duhet të humbiste askund dhe të mos e kërkonte askund tjetër gjakun, duke nënkuptuar se vrasjen e kishte kryer Eduard Lamaj dhe ishte pikërisht kjo familje që sipas zakoneve ai mund të merrte gjak për humbjen e birit. Nuk del në fakt askund nëse dy familjet kanë arritur të pajtohen apo Shevqetlika e ka falur gjakun e djalit të tij Bujari, por duhet kemi parasysh që histori të tilla janë shqetësuese. Ka ndodhur ndër vite në fakt që duke mos funksionuar institucionet, atëherë ka dy mënyra, ose të sqarohen dhe të zgjidhet, pra të pajtohen familjet përmes sipas rregullave të kanunit, që në fakt nuk duhet të ekzistojë ky mentalitet në vitin 2021, ditët e sotme, pra duhet të jetë një histori e mbytur një herë për gjithmonë, sepse shteti shqiptar funksionon mbi ligjet e rregulla dhe nuk mund të funksionojë mbi bazë kanuni dhe gjithashtu më e keqja është më pas që ekzekutohen ndërmjet tyre apo kanë ngjarje të rënda të tjera kriminale, të cilat në fakt mund të prekin padrejtisht njerëz që nuk kanë as pak lidhje me historitë. Ka dhe një tjetër detaj interesant. Aty në kohën dhe vendin e gabuar. Po, sigurisht, mund të jenë aty dhe mund të jenë njerëz krejt rastësor, sikurse ka ndodhur në fakt në kryeqytet apo në qytete të tjera, të cilët janë plagosur apo kanë humbur jetën, njerëz të cilët nuk kanë as pak lidhje me ngjarjen. Një tjetër dëshmi interesante në këtë dosje që nuk është publikuar asnjëherë më parë është dëshmia e babait të akuzuarit tjetër, Olton Vlashi. Antoni deklaron që në momentin që kam mësuar se i biri ishte i përfshirë në këtë histori, që në fakt nuk ishte dieni se ku ndodhej ai ditët e fundit, ka dërguar njerëz në shtëpinë e Bujar Likës dhe i ka kërkuar falje, duke thënë që nuk ka qenë, nuk është as pak qëllimi i tyre të jenë në konflikt me familjen e tij, i vjen keq për gjithçka ka ndodhur dhe sipas tij thotë që unë i kërkova besën e burrit që ai të më falte. Megjithatë, thotë ai edhe pse kanë kaluar kaq muaj, ende nuk ka marrë një përgjigje nga kjo familje. Dhe imagjinoni, janë disa familje, sepse janë 4 të akuzuar. Janë gjithashtu 2 mjek të cilët kanë dhënë ndihmë personit të akuzuarit kryesor për ta shëruar, sepse ai mbeti i plagosur dhe në këtë mënyrë edhe u zbulua nga ana e prokurorisë. Por duhet kemi parasysh që janë 4 familje dhe familjet e dy viktimave që janë në një konflikt të hapur dhe që mund prodhojnë konflikte dhe ngjarje të tjera kriminale. Dhe në këtë kuptim, më fal vetëm në këtë kuptim, do duhet që shteti të jetë më vigjilent, do duhet të sepse Ola, e di çfarë ndodh, janë njerëz të botës krimit, të cilët kanë arritur t'ia hedhin drejtësisë për vepra të tjera kriminale dhe duke lëvizur të lirë në rrugët e Shqipërisë, pa diskutim që nxisin urrëtie dhe përplasje me familjarët e viktimave. Dhe në këtë sens, duket se kjo saga e hakmarrjes gjakmarrjes për fat të keq në vendin tonë do të vijojë edhe më shumë. Kjo ka ndodhur edhe me rastin konkret se dje për shembull u bë atentat babait të një prej të akuzuarve. Tregon kjo se hasmëria vazhdon dhe falje nuk ka? Në fakt ola ne raportuam me shqetësim edhe lajmin e atentatit ndaj Muslim Likës, i cili rezulton të jetë babai Ilir Likës ose Xhepës, se ka mbiemrin e ndryshuar. Që në momentin që në redaksi mësuan mbi emrin dhe erdhi ky lajm, sigurisht që në mënyrë instinktive shkon dhe hap dosjen për të parë detajet. Dhe çfarë ndodh në këtë rol, në këtë moment? Ndodh që ti kupton që historitë e hakmarrjes nuk mbyllen aq lehtë. Muslim Lika ka qenë duke u kthyer nga varrimi i së motrës, e cila për fat të keq kishte vrarë veten, ai shkoi të varroste të motrën dhe po kthehej nga varrimi në shoqërinë e dy personave që në fakt nuk kishin asnjë lidhje me problemet e tij apo të djalit. Dhe ai është qelluar sipas dëshmisë së dhënë nga bashkëshortja e tij, por edhe personat që kanë qenë prezant nga një automjet tip Golf me xhama të zi, është qelluar me dy plumba, un kanë qenë mbas ditë dje në spitalin e traumës kur pra shënjestra atentatit ishte duke i nënshtruar një operacioni të gjatë dhe delikat, sepse kishte dy plumba, njëri në pjesën e barkut dhe që i kishte shkuar më pas deri afër aortës dhe një tjetër e kishte në pjesën e gjoksit dhe që kishte dëmtuar gjithë pjesën e parakrahut. Dhe kjo tregon, po të shikoje edhe në spitalin e traumës, duke qenë se kishin mbritur gjithë familjarët e Muslim Likës, kishte edhe pranit forcave të policisë, sepse mund të ndodhë që hakmarrja nuk mbyllet aty, por ndërkohë shkon edhe mund të në farë mënyrë mund të zgjidhet edhe spitali për të krijuar dhe për të patur konfliktet më të tejshme. Duhet kemi parasysh një gjë që në rastin konkret nuk mund ta lidh direkt me vrasjen e dy fisht këtë histori, sepse familja Lika kishte disa konflikte. Vetëm Muslim Lika kishte qenë i dënuar
20 vite për akuzën e vrasjes në 97-ën dhe ishte liruar vetëm në shkurt të 2020-s nga burgu. Gjithashtu, i biri Iliri, i cili akuzohet edhe si ndihmës në vrasjen e dy fisht, ishte në kërkim ndërkohë që ndodhi ve kjo ngjarje për një tjetër plagosje, pra të një personi nga qyteti i Lezhës. Gjithashtu është edhe vrasja e dy fisht, pra janë aq shumë pista të hapura sa në fakt nuk mund policia ende nuk është e qartë se për cilat arsye ka ndodhur kjo ngjarje. Por ajo çfarë realisht duhet trajtuar lidhet pikërisht me faktin që nëna Ilir Gjepës tha një moment dhe ishte një, dhe do të rikthehem sërish tek historia e gjakmarrjes dhe hakmarrjes. Kur unë intervistova, zonja më tha ishte një zonjë moshuar afër të 70-tave. Ajo më tha që djali im nga burgu më kërkoi që unë bashkë me djalin e tij të vogël, që është vetëm 3 apo 4 vjeç, dhe me babain e tij Muslimin, i cili ishte shënjestra atentatit të ditës së djeshme, të shkoj në shtëpinë e Bujarlikës dhe të Paulin Gjergjit dhe t'ju bëj be si pas kanunit që ai nuk kishte lidhje. Dhe kur unë e pyeta, ju a e kryet këtë rit, pra shkuat në banesat e tyre, jo, tha, nuk shkova, sepse djali ishte i vogël dhe unë isha një zonjë moshuar, nuk isha asnjëri tjetër afër, por di nga ana tjetër, tha zonja, që babai Eduard Lamajt, pra të akuzuarit kryesor si ekzekutor, ka shkuar në banesën e Bujarlikës dhe i ka informuar ata që është ai vrasësi. Dhe kur unë pyeta, po ju nga i dini këto fakte, sepse njëri nga persona që ka shkuar në banesën e Bujarlikës është kunati im. Pra imagjinoni, thajos, pa diskutim. Dhe në këtë kuptim, në fund fare zonja e mbylli duke thënë, unë tha ishtri dorën shtetit. Kërkoj urdhërmbrojtje, ja. Sigurisht, kërkoj mbrojtje, sepse unë jam një zonjë sigurisht me shumë ngarkesa. Ska ende reagim institucional, duhet të ketë një reagim institucional. Dhe këtu duhet vënë theksi. Kur them reagim institucional nga policia, nga prokuroria, nga drejtësia, së pari të bëhet drejtësi për jetët e humbura, për ngjarjet kriminale, por gjithashtu duhet kthehet vëmendja pa diskutim, ajo është një zonjë e cila ka patur burrin të dënuar për vrasje, ka edhe djalin që akuzohet për vrasje dy fisht, por është një zonjë e cila nuk ka as pak lidhje me ngjarjet kriminale dhe që nëse mund të jetë shënjestër për shkak të kësaj sage hakmarrje dhe gjakmarrje, mund të jetë shënjestër e parësisë se gratë në fakt edhe sipas kanunit nuk preken, por mund të jetë ajo nesër shënjestër apo djali i mitur i Ilir Lika Gjepës. Dhe në këtë sens prandaj duhet që institucionet ligjzbatuese të veprojnë dhe të kenë dorë të hekur për të ndëshkuar të gjithë autorët e këtyre veprave penale sepse janë shumë problematike dhe prodhojnë viktima. Dua të ndalemi së fundmi, nuk kemi shumë kohë në dispozicion, por nuk mund të lëm pa përmendur edhe çështjen Pekoreli.